kishali utrit me jetë këto. Ma me i fito këto 600 euro, 700 euro, sa ti atje 3.000 euro, kur dje funi mujit, 1.000 euro ki qiron, jo gosi, jo rima, jo, ja, si jetë kur gja. Po e se njejnë, do shta si këto? Po që aty pëllik të ki jetë ma mirë. Atje s'ki ku... Jo për familje, se kaj? Je o të familje, delë shetit, qëri frejzoj plët, atje shonë nëra 5 në punë, këtë është nëra 7 më romje, s'ki ku asë me dollë kërkun, s'ki shërshni, s'ki kur gjë, tonë ku një i lasë. Tani delë qëtu në dinën me për nuk shemi fitur në dinën ma shumë, opet i argjën se jo martur, jo thminja, jo banesa, jo anej, jo e blinën se në një shpi kreditet, edhe qërështu dje plishtinja, dy shtu pagu. Jemi pra emisionin 05, pyta që kam për sëtë, sa i knaqër me paga në Kosovë? Pa e vojtë kërë so fitan. Pagat mesatore minimale që janë? Dhe gjë, për dhive Kosovore, kur nuk ka bëllë? Si dhe mësë për pensionertë, 100 euro sa kur gjë. Ju jeni pension? Po. Edhe me ndonë që nuk ju mjafton pensionit? Po, kështë bo me rritë pak. Sa me ndonë se duhet jetë pensionit minimal? Po, diku një 250 për fukaro. 250 për fukaro? Po, po, këta, po, së një dhëtë më konë... Për kategorin tjetë? 500-600 si sudel. Pse, po bënë kësi dalime? Po, bëj dalime se diku... Edhe nuk me ndonë për që mbulë që ndoshta për shtresën më tullë që e the vetë, e duhet jetë më shumë, dërsa për ata pak më pak. Më vore që kam su dërën njëri në gjepë. Diku që ka dërën e letje më shumë, diku që e rrullë. Jo për shembull, cili jeni prej tyre? Për tritë, una, pesatore. Asane jasne? Asane këni. Po, une një 300 shënë mujtë, ta manë. E shënë bjullë mujtë? A, po. Ska problem. Që ka ke punu, kur ke qenë më i rinë? Trektor. Trektor? Po. A, po më tregën, so ka qenë e vështirë në fillime tua me bo biznes edhe si e shes sot? Dhe gjë, na këna jetu në të kukë trektikë në bojë këna pos qëtetit, se atër ka qenë Jugoslavia. Këtën, të një mandej mas luftës imi plok, në kemi do në pension. Në kërë në atëheshit, në këna më rruga pëj firmës. Së kom qenë trektorë në privat, po kom qenë trektorë që kom punë me një dyqanë. Si është e sot për shembull që po funksionojnë biznise në Kosovë? Po për po vore për kush qysh po për biznise. Dikush me të njëfshëm, dikush pa të njëfshëm. Ata me të njëfshëm i kanë biznise forta, ata që janë pa të njëfshëm i kanë biznise vogla. Sa më më vjetu. A po më tregan, cili... Biznise vogla, shka janë? Delshet, pa që gjëna speca, pa totën, pa zorë, një kafe të vogël, dikush i ka qelë, so ka posë, 3-4 tavolina. Një dyqan të vogël, sa më mbijetue, dikush e të kaseta, dikush e të qelsa, dikush ato, sa më mbijetue. Biznisët moja, këtë popullë shko. Ata që i marojnë ndërtesa, ata i kanë biznisët moja. A në ena, klasa e ultë, si këna qenë për para. Nëse të përshë për shembull, cili me ndonë se është biznisi më letë kuve të fundit me depërtu në Kosovë, cili është? Au, me maru pare vetë. Sa, marën në e këshpore? Po, kanë marru falë së duhë dyshe. Në ti majnë edhe tjetër. Po, me falë të ju? Biznisë ma i letë, jo më në më qërë fabrikën marru pare si Amerika. Pare me marru së duhë dhe s'ki problem. A e shë lëthë dhe të marru pare ala i letë? Valoj, kur? Se fabrika i marru pare. Sur në ditë kështë e punu? Una? A si shë nëllë korret? Po, një dë motor, ja, ja, shë nëllë pak, se duhet në pension, duhet me dollë me shetit pak. Po, që marru dhe pora dhe kështë e morë me dollë më shëtit. Me dollë më shëtit, ma shënë së të vinë atë. Ta ma së të vinë i penzi. Inderum, edhe për fund, një mesaj për gjithë të rinjët kosovare. Mesaj, ju kështë alu të rinjëve, mos deni, rëni, punoni këto. Se jashtë nuk o kur gjë, i vetëm shkëni e hupni rinjën, e këtheni në pleshni, pa kur gjë. Se Evropa nuk të lemi qitë porët në këta ona. Klen, a më do të bënu familjaresht. Baba, nona, djemët, vojzat, me mledhë një dinarë. Vetë, nuk mundë. Mirë, mirë, jo, falë ndire shumë, nësi që të akumë. I kësha lu të rritë me jetë këto. Ma me i fito këto 600 euro, 700 euro, sa ti atje 3.000 euro, kur dje funë i mujit, 1.000 euro ki qironë, jo gosi, jo rima, jo, ja, si jetë kur gja. Po e se njejnë, do shta si këto? Po që aty pëllik të kjetë ma mirë. Atje s'ki ku... Jo për familje, se kaj? Je, o të për familje, delë shetit, qëri frejzoj plët, atje shonë nëra 5 në punë, këtë është nëra 7 më romje, s'ki ku asë me dollë kërkun, s'ki shërshni, s'ki kur gjë, tonë ku një i lasë. Tani delë qëtu në dinën me për nuk shemi fitur në dinën ma shumë, opet i argjën se
jo martur, jo fëmija, jo banesa, jo anej, jo e blinë në të një shpi kreditet, edhe qërështu dvje plishtinja dhe ishtu pagu. Pa u knoqë. E Kosova ko knaqësi. Falënderit shumë, knaqësi që të akumë. Përshëndes. Je mirë.